Edhe Riza është personazh. Unë e Rizën si personazh e du jashtëzakonisht shumë. Yllin, qysh tha Riza, e kena qejf në atë kohë edhe kena kalu shumë mirë me to. E unë jam shumë i vogël me folë për Naserin. Kam vlo temin, thot heke zinxhirin, heke këto dorës. Pa i Londrimin ishë, nashta e kisha ndryshu dhe pi komve dhe në kry. Këto marketingun që e bëni me njerëz të famshëm paguhen? Mos të egzagjeraj, 1000 euro bakshish. Ma bon zemrën xeher, xeher, kur të shoh në sheher, ti gjen ko për çdo gjë tjetër. Si tradit mirë që nuk po ndryshon. Të më vetë fakti që me bë dasëm është një traditë tek shqiptar. Pi zonës që në vi ka fillu me sitjen e kulacit, tu konë një farë tradite pe ditës tajte deri në ditën e hane. Që të ndryshoj diçka të Ermira, kisha pas qef të ndryshoj që të mos bëhet shumë nervoze, por të jetë e buqeshur dhe me shumë krenore. Sigurisht personat më të dashur janë prindrit tonë, sepse ata janë si pjesë e zemrës tonë dhe ne i duam shumë. Omël, të djelën në ora 10:45.